Nga foltorja e Partisë Demokratike u artikulua të premten një tjetër denoncim kundër qeverisë. Përgjimet e bëra publike nga media provojnë qartë se deputeti Edi Ramës, Jurgis Qyrbja, është antar i bandës Emiliano Shullazit, por ndryshe nga ai, i cili është në burg, ky i fundit është në parlament. Sipas përgjimeve të publikuara, deputeti Qyrbja ka komunikuar të paktën 2 herë në telefon me Gilmano Danin, krahun e djathtë Emiliano Shullazit, për çështjen e Hotel Volgës. Ali Bejaj, nënkryetari i Komisionit të Ligjeve, tha se me Edi Ramën në qeveri, ligji i dekriminalizimit është një copë letër që nuk zbatohet. Kamikazet e Edi Ramës në prokurinë e përgjithshme dhe në prokurinë e krimeve të rënda duhet të thonë shqiptarve se përse ligji nuk vepron mbi deputetin e Ramës. Në emër të Partisë Demokratike, deputeti Ali Bejaj i kërkoi prokurorisë dërgoj në kuvend kërkesë për arrestimin e deputetit Qyrbja.